Bashkia e Durrësit renditet e dytë për ngarancia në vend. I lakuar vazhdimisht për mënyrën e drejtimit, ky institucion ka qenë në qendër të vëmendjes gjatë gjithë kësaj periudhe. Tërmeti 26 nëntorit nuk tronditi vetëm ndërtesat, por edhe institucionin e qeverisjes vendore. E dal nga procesi 30 qershorit, përfaqësuesja e të majtëve Valbona Sako pas rreth 4 muajsh në detyrë dha dorëheqjen. Në vend të saj, u emërua një nga nënkryetarët, Julien Varfaj. Ditët e fundit, emri i kryebashkiakut aktual është përfolur për një largim të mundshëm, por Bashkia Durrës konfirmon se zoti Varfaj është në detyrë. Në një situatë kritike si kjo e pas tërmetit, ky institucion ka në krye një të komanduar dhe jo një të zgjedhur. Ndërkohë, vetë banorët e qytetit pregdetar janë të paqartë se kush është kryebashkiaku i tyre. Të di e zvenci, ka ikur kryetaria. Si a di e me fatë? Nuk e di, është ka ikë një herë atë jetë zdi ma se kush është. Po ju? Nuk e di, nuk se asë ka pas, asë ka për pas një kryetar bashkia. Ti e morën vesh që ajë nuk është më ajë që ka qenë, sepse qenë ka smurë dhe ka zëmëcu një tjetër, po me jemi nësja majë, po mbjemi në sakum duke të kishte. Kush është kryetari bashkisë Durrësit? Asë mos në pyet fare. Ka qenë një kryetar. Ka qenë një kryetar, po ta jemi nësja ti. Si pas mendimit të qytetarëve të pyetur, Durrësi prej kohësh nuk po qeveriset. Po për pahesën, në bëndë në forësët e vendë. Në forësët e vendë, në forësët e vendë. Po përritë ka shteti, shumë nga këto. A situata post tërmetit nuk është menaxhuar të gjithë? Asë në pas me menaxhuar. Asë ka për për menaxhuar të këtë shtetë. Po në shtetë që po për njerë. Jo me mërë të qashë menaxhuar situatër, tuk të s'ka njëri bëshki. Asë prano kush me hymen, asë do me ditë njëri jesë. A kjo vishë lokale, ka probleme. Janë disa për shembull, nuk e kanë marrë bonusin. Në qarë, kam dhe gjithë të epizod. Unë për hetë e kam marrë, për ka të dhe që se kam marrë. Veq, qa ka asisem? Qeveri, së ne së kemi rinë, imi impresionist, dhe bëzja s'ka. Jo. Ej, nuk ka, këta s'ka, nuk këta s'ka. Me hi mëna, s'ke kush me hi. Me bota kim, s'te të takim kush. Êshtë mangësia e lartë. Lartë, kur punë s'ke. Që e lënë popën pa drejtisë, pa drejtusë. Që kryetari bashkisë si jenë baza, kryesore, s'ta kërë. Ka ngërku bonus njerëzi që apërë, kur punë s'ka mojë. Dhirë dekretin, zotin president, e të vëzë gjeni. Jo, jo, s'ka, jo, s'ka. Qyteti i dytë për ngarancia në Shqipëri, po përballet me mungesën e drejtimit të institucionit më të rëndësishëm në nivel lokal. Në një situatë delikate ku banorët dhe bizneset kërkojnë rimëkëmbjen, Durrësi është në kërkim të një kryebashkiaku, i cili duhet të përfaqësojë besimin e votuesve dhe jo të jetë i emëruar nga klasa qeverisëse.